para lindjes fëmijë që i kena bindur që për ne është rregull strikt e jona që nuk po dojmë përveç familjes dhe shoqërisë. Se edhe shoqëria mundet me ardhmë ty ta bëni fotografi ta chat. Ekskuzon. Po tash krejt e kanë marrë vesh që na s'dojmë edhe në fillim ju dukesh i çuditshëm, po mbasi na e tek haloj këtë sen. Okej, pse është gabim me i postu fëmijë? Vazhdimisht. I thënë prej rasteve, më të mira deri në raste horror, është kjo? Prej rasteve më të lehta, do të thonë jo më të mira. Mas pari është identiteti i fëmis. Na gjenerata jonë nuk e kena ditë, po thjesht na e kena bo bërlogë sa i përket identitetit personal online. E kena kalzu komplet jetën tonë online. Kjo mundet me përba rreziqe të caktume, kur dikush të targeton ty personalisht. Shumë e ka ma letë mu marrë me ty, ndaqë në mashtrime, ndaqë në vjedhjet identitetit, në qardë lloj situata. Je cak shumë më i lehtë se sa dikush që s'ka identitet bashkë si mënyrë të shpërfaqen online. S'po flasim që njerëz shkojnë deri te ekstremet ku kallëzojnë çdo sen personale, tip fillu prej ushqimeve, udhëtimeve, krejt. Ai vetë ta marr një shembull që e mujt me kuptu njerëz për çfarë rreziqe po foli. S'ki nevojë këtë me kallëzu që e ty shku në Antali në pushim, se sa po i kallëzu një 50 hajnave që nuk jete shtëpia. A veç shumë e thjesht, a din, e s'po foli sa ka sene tjera që nëse dikush veç është ka targeton. Po tash, në rastin e fëmijëve, na jena të shku të një epokë, do me thonë që tash nuk mundesh e bo shumë dam, po jena të shku me një epokë shumë të çuditshme, që nuk e dim a jena të bo mirë që jena të i qitë. Definitivisht bo i mirë që s'jemi të i qitë, se s'ka këfar dami për asaj pune, po s'pako unë si prind nuk du me një vetëm fajtor, njësër me marrë dhe më thonë fëmija, pse bre babe bo në qëtë punë, pse më ki qitë që shtu më ki marrë në qafë. Do me thonë, vetëm që kjo për mu është arsye mjaftueshme, e s'po folim për sa në tjera. Që ta është veç njësë prej vetës, a ka mundësi mi dërgu ti mu këtë fotografi tuja, si fëmi kur i e konë, piske nëjë për ti qesë online. A kështë pas qef? Jo, asë kështë kështë pas qef. Që kjo është do me thonë, atëre nëjë nga ty bo një veprim, që fëmit mas pari nuk jonë të nëjë pleje me bo, asë nuk kanë kapacitet mendor me bo për me ta e pleje. Edhe anën tjetër, mas nga nëse folim vetëm për raste horror, është tash po mundesh me kriju deepfakes, po mundesh me kriju video, po mundesh me kriju... Që të ndihme dojë se nështë ta diri para do vjetëve vetëm një ekspert i videomontajës ose fotomontajës ose i është nevojit ma shumë një huri... Teknike për me mujt me bo. Teknike për me mujt me falsifiku diçka. Tash me AI sa shpejt po zhvillohet dhe sa zhvillohet diri ta...